Biokarburantet në vendin ton pritet paguajnë përsëri akcizë. Ministria e Financave ka kërkuar në Komisionin Parlamentar të Ekonomisë të heqë rimbursimin e akcizës për importin dhe prodhimin e biokarburantit. Sipas ministrit Cani, mbështetja fiskale nuk e ka nxitur përdorimin e këtij produkti në vend, ndërsa po vlerësohet financimi direkt i tij. Meqense në bisedime me Fondin Monetar Ndërkombëtar, ne kemi rënë dakord në parim. Pra, jo do e mos zë për zë dhe rast për rast duhet jetë kështu. Por në parim kemi rënë dakord, jo gjithnjë dhe jo vetëm mbështetje fiskale, por mbështetje financiare, që është më e gjerë, që ka brenda dhe fiskale. Ky ligj që propozojmë të heqë mbështetjen fiskale e cila nuk ka arritur objektivin dhe të gjejmë një mbështetje financiare tek ligji i ri të rësor për energjinë rinovueshme. Për deputetin Paulin Sterkaj, një masë e tillë jo vetëm do të frenojë konsumin e karburantit të padëmshëm për mjedisin, por do të hedhë poshtë edhe objektivin e qeverisë që biodiezeli të zërë 10% të tregut në vitin 2018. Kësaj hiqet bëhet amendament edhe hiqet me ligjë rimbursimi i akcizës, kurse taksa e markimit karburanteve duhet më pa çmimi. Pra, kjo nuk ndihmon as për ambientin, as për gjepin e shqiptarve, as për gjepin e shtetit. Kjo metodë e mbështetjes së biokarburanteve, vetëm me masa fiskale, ka qenë e pa mjaftueshme dhe nuk ka arritur, ashtu si që konstatoni dhe ju, nuk ka arritur objektivin. Por kur flasim për ndotje të mjedisit, biodiezeli është një fjalë luksi për Shqiprin. Shqetësimi mediat si pas kryetarit të komisionit është nafta që po tregtohet në vënd. Sot në treg, pavarësisht se qëfar pretendojmë ne, ka karburant të një cilësie mizerable. Ta themin dhe rëshmërisht që mundet që në portin apo në portet hyrëse, apo edhe portat hyrëse të Shqipërisë, mund të vi karburant me cilësi një standardi europian. Por ajo që ndodh brenda territorit të Republikës Shqipërisë, pastaj në ato stacionet e pompimit të karburanteve, është një vëmendje kriminale që po e shkatron jo vetëm ambientin të vend, por mbi të gjitha edhe buxhetet familjare qytetarëve të Republikës Shqipërisë. Në diskutimin e ligjit për biokarburantet u përsërit shqetësimi mazhërancës për koston e lartë të markimit të karburanteve. Ministri Cani bëri të ditur se po negociohet me kompaninë për të siguruar një çmim më të ulët, ndërsa kujtoi se është një koncesion që ka marrë vulën e parlamentit. Muajt e ardhshëm në kuvend pritet të mbërri ligji për energjinë, ku pritet të bëhet publike edhe paketa mbështetëse për biokarburantet.